Javë të tëra dëshmish pas gjyreve të mbyllura në Kongres tani të bëra publike. Kryetari i Komisionit të Inteligjencës, Adam Schiff, drejton seancat dëgjimore për cilat demokratët shpresojnë se do t'i tregojnë popullit amerikan arsyen për hetimin e presidentit Trump. Në seancën e parë do të jetë një nga dëshmitarët kryesorë të demokratëve, ambasadori William Taylor, dikush që mendoj se po kryen një shërbim jetësor për vendin lidhur me fakte që tërhoqin vëmendjen e tij, fakte shumë shqetësuese që tërhoqin vëmendjen e tij. Diplomati i lartë në Ukrainë u tha ligjënësve të dhomës së përfaqësuesve se ishte i qartë që ndihma amerikane për Ukrainën ishte lidhur me bashkëpunimin aty vendi në hetimin për rivalin politik të zotit Trump, Joe Biden dhe familjen e tij. Javën që vjen do dëshmojnë dhe zyrtarit Departamentit të Shtetit George Kent dhe ish ambasadore amerikane në Ukrainë, Maria Jovanovic, të cilët u kanë treguar tashmë ligjvendësve për përpjekjet për të ndryshuar kanalet tradicionale të politikës amerikane në favor të Rudy Giulianit, avokatit personal të presidentit. Republikanët janë të fokusuar në mbrojtjen e thelbit të telefonatës së zotit Trump me presidentin e Ukrainës, që është dhe epiqendra e hetimeve ndaj presidentit. E besoj telefonatën, e besoj presidentin Zelensky dhe presidentin Trump, po ashtu besoj edhe në faktin se ukrainasit nuk e dinin që ndihma ishte bllokuar dhe nuk bën gjë që të mundsonin zhbllokimin e saj kur ndodhi. Këto janë fakte themelore, por kemi zëra që po përdor zoti Schiff për të krijuar mjegull që nuk kanë rëndësi kritike lidhur me atë që ndodhi. Presidenti e quan të pa drejt procesin e hetimit nga dhëma përfaqësuesve. Ata nuk duhet të zhvillojnë seanca dëgjimore publike. Ky është mashtrim, është një lloj si gjuetia e shtrigave për Rusinë. Demokratët të dhomës së përfaqësuesve po ndjekin një proces të ngjashëm të përdorur për hetimin e presidentëve Nixon dhe Clinton. Procesi i hetimit në këtë pikë kohore është si një proces me juri të madhe. Ajo që po bëjnë tani është se po mbledhin prova. Ata do të bëjnë ndryshime. Pa dyshim që republikanët në dhomën e përfaqësuesve do të kenë rastin të kundërshtojnë akuzat. Akuzat e njohura si nenet e hetimit, me sa duke do të marrin miratimin e dhomës së përfaqësuesve të kontrolluar nga demokratët. Por gjykimi që pason në Senat, me shumicë republikane, ka të ngjarë të mos jetë i suksesshëm, duke e mundësuar presidencën e zotit Trump gjatë zgjedhjeve të vitit 2020.